Po, gjiknuri në replik. Po, së shera parë që më përmënd. Në fakt për çështje në fjalë ti e paradoksi i vërtetë i kësaj drejtësie. Sepse ato fusha nafte i kishin marrë njerëz të tu, që ja kishin dhënë në mënyrë drejt për drejt. Dhe sot që flasim, ato i administron shteti. Dhe në fakt le të shkoj dhe unë dhe ti se si janë administruar ato fusha nafte, Sali, sepse ato ti gjithmonë reagon dhe sulmon aty ku prekesh. Kur të preket një gjë që ti e zotroje ta merr e drejta dhe në këtë rast ta mori shteti, qeveria, ti reagon. Kështu që le të shkojmë të dy përballë drejtësisë në lidhje me ato fusha nafte. Kush janë lidhjet e Dimirdi, edhe Mazonjën që foli pak më parë, edhe familjarët e tu, dhe madje në Amerikë din shumë mirë se kush i administronte ato fusha nafte. Kështu i mos kimë rak fare.